Për shëndet jemi shtë dashur, mirë se vini në këtë hapsir aktualiteti, ku të më trajtojmë lejme të zjeruar dhe analiza që lidhen me situatën politike në Kosovë dhe në Serbi. E nisi me këshillin komptar të Serbëve të Kosovës për mes një kumtese për mediat, ka kërkuar nga prokuroria lartë publike që me njëherë të lëshoj fletë arest për presidentin Aleksandr Vucic, krye ministre në Serbis Ana Bërnabish si dhe drejtorin e zyrës për Kosovën Petar Petkovic si dhe kreune dërit hapur të interesave kombëtar shtetëror për Kosovën. Si pas beta, kreu i këshqillit kombëtar Serb ka parlemëruar së ndaj këtyre personave të paraqes padi për shkakteve primjeve në kundërshtime kushtetutën e Serbis, për mbajtën e rezolutës 1224 të kështilët e sigurimit të OKB-s dhe ligjeve në fuqi në kuadrë të regullimit kushtetues të Sërbis. Ky subjekt gjithashtu ka përlemruar pa di edhe ndaj prokurores publike për shkak të mos veprimit dhe mos ndërmarje së masave ligjore nga kompetencat e saj për ndalimin e veprimeve antishtetrore dhe anti-kushtetuese të këti grupi kriminal. Ky grup me veprimet kriminale, mashtrimet dhe gënjeshtrat i kalën në, në Serbet në fatën e tyre tragjik, vuajtjet dhe eksodin, që e ndë Ne edhe nga Kosova, thuat në kumtes. Më të tje këshili i komtar serbë përmend dhe vendimin e serbis për pranimin e targave të automjetëve të registruara në Kosovë si dhe dokumentave të tjera, që nuk është as gjithjetër vë se njoje de fato e Republikës së Kosovës. Kërkojmë nga prokuria e larë që me arresimin e këti grupi kriminal të parandaloj njoje në Kosovës, që direkt prek identitetin serb dhe shtetësin serbe dhe minon integritetin dhe sovranitetin e sërbis, thuot në kumtesën e kështjilit kombëtarës serb në Kosovë. Përvec se në bashkimin e Europian, por edhe në shtetet e bashkuarat e Amerikës do të ketë një vit zjedhor, duket se 2024 do të jetë një vit zjedhor edhe në Kosovë. Në retrospektiv, filozofi dhe intelektuali kosovar shkëllzen Mali që i vlerëson se qeveria e Kosovës dhe Krye Ministri Albin Kurti. Për gati tre vjetë në ekzekutiv, nuk kishte një struktur, por as edhe kapacitetet të mjaftueshme, ka drejovike për të organizuar qeverisje efikase në shumë sektor vital për mirë dhe zhvillimin e Kosovës. Kurti, si pas Malicit, politika hibride, improvizuës shumë të dëmshme për ekonomin dhe politikën e jashtëme në dialogun me Sërbin, pa rezultate në sektorin e shërbimeve publike si në arsim, shëndëtsi, Përveç dështimit në qeverisje, publicisti Maligi konsideron se qeveria e Kosovës me voton populore më të madhe ndo njëherë që nga lufta, zbuloi vendet të bashkelura më parë, duke u konfortuar me fuqit aleate politik e cila rezultoi me masan dëshkuese ndaj vëndit. Ndonë se me vones dhe me pasoja Maligi ka theksuar se Kurti t'i gjatë rrugës u bindë se Kosova s'mun të ecë për para, pa bashkërenditjen e bashkimit europian dhe shtetëve të bashkuarat të Amerikës. Qeveria kurit të kryua si qeveri populiste për nga një shumicë e madhe, u votuan për 50% e lektoratit, por kjo shumicë ishte pjellë një mobilizimi negativ si vot kunder pushtetit e vjetër dhe o për program të qartë këndjeles Albin Kurti ndoqi që politika hibride e improvizuese, shumë të dëmshme për ekonomin, politike në jashtë në dialogun me Sërbin, pa rezultate në sektorin e shërbimeve publike si në arsim shëndëci, por si populist shfryzoj disa sentimente të masave për pëllëritet dhe favore mashtruese gjë që Kosovën e konfrontoj me fuqit aleate dhe si pasoj qeveria e Kosovës undërshkua me sankcione që ende nuk janë hequr. Si pas ma më në fund, edhe pse me vones, kur u bindë se nuk mund të esë për para pa bashkërënditjen e bëhez dhe shëbave, u pajtua me planin Franco-Gjerman, u bë garant për asuacionin e komunave me shumit serbe që e kundështonin ashpër, e pranoj dhe marveshjen e ohri dhe pati fat që ndodhi sulmi terrorist në Bajnsk, ku pa vlera e aliancës në atos dhe se jemi aktualisht sovran si shtetë nëse veprojnë me kokën tonë. Ka theksuar ma liqit si pas të cilit në momentin që të aprovoj dhe draft statusi i asociacionit të komunave me shumit serbe dhe pastaj do të filloj pavones, shtes edhe zbatimi i marveshjes të Bruxellit dhe Ohrit. Derivat i propozimit Franko-Gjerman, problemi i veriu të Kosovës do të kaloj në një faz tjetër më premtuese dhe më sëqaruese. Me gjitha të situata nuk është aqbar dhe zi, pasi si pas ma liqit për blokimin e rrugës drejt progresi do të punojnë forcat obstruktive me qëllim prishjen e planit. Do të kalëm tani në lajmin e tretë zhjeruar, ku duket se deputetin nga radhët e aleancës progresiste të socialistve dhe demokratve në Parlamentin Europian, Thys Ruten, beson se hapi i radhës i Bashkimit Europian në raport me Kosovën pas liberalizimit të vizave do të jetë një proces i aplikimit të antarësimit të Kosovës në Unionin Europian. Pas vonesave krejtësisht të panevojsh me përëtimin pa, për pa viza në bëhe për gjithë qëtare të Kosovës, hapi radhës do tjetë procesimi aplikimit të Kosovës për statusin e kandidatit në Europë, ka shkruar rrutën në platformën sociale X, në, në fundën e vitit 2023, Spania përmbyllë i kryesimin e bashkimit e Europian, duke dorëzuar kështu mandatin Belgjikës për 6 muajt e partë të viti 2024. Në 15 djetor të viti të kaluar, Kosova dërzoj zyrtarish dokumentet e nevojshme për aplikim për antarësimin në Union, që nga jo ko e deri mëso dokumentacioni i Kosovës nuk është qyrtuar, edhe pse kur kryesimin e BES e pati su e dia, pati për që kshili i BES të shqyrtoj aplikimin e Kosovës për antarësim në bashkimin Europian dhe eventualisht të apë mandat Komisionit Europian për të përpiluar mendimin rreth këtë aplikimi. Por asu atë dje nuk arriti të sigurojnë bështetin e të gjitha vëndeve antare, por një gjithë të tjilë të kësë Spania ishte ndër vëndet që mësë shumë tje kundështoja ta. Ta një kur Belgjika me rëkresimin e radhës nuk është më e qartë nëse do të këthej në shurtim aplikimin e Kosovës, për antarësimin e bashkimin e Europian të dorëzuar në fund të vidit kaluar, kur kresimin e kishtë e qëkija. Kjo është edhe një qështje ligjore pasi pavarësi në Kosovës nuk e ka njohër të gjitha vendet antare dhe për zjerim vendoset Për konsensus është shprehur nga Brukseli. Ndërko kalem në lajmin e 4 të zgjeruar ku mesajshet për popullin dhe liderët e Kosovës nga top diplomati Britanik Robert Cooper janë inkurajuese për të ardhmen, optimizmin e tia jenë bështet të këvullneti madhi Kosovarve për jetësimin e liris. Cooper mendonë sa s'kush nga jash nuk i nje më mirë se popullsia lokale dëshira dhe energjit si dhe mënyrën e jetesës të huajtë si pas ti nuk mund të ofrojmë vetëm një gjë të ndërtojnë shtetëm. A i tha se komunitetet në ndryshme në Kosovë ka një shans historik për të punuar bashk, duke i trajtuar me mirë bjesim nevojët e, e një një tjetrit, drejtë dërtimit të një shtidi që i ka vendin në mesin e shteteve antare të bashkimit e Europian. Ish në dërmjet si Britanik në dialog është i vedishëm se në zanatin e diplomacis nuk eksiston as gjë spektakulare, mahnitse apo frymëzuese, por zgjidhja është e thjeshtë. Problemet si kjo janë të leta, përgjigjet janë të qarta, trajtojnë njërës si të rritur, jepi natyre lirin maksimale, por dhe përgjësi maksimale. Dhe gjonja ta dhe ndimon një komunitetet ndryshme, deklarej Cooper, duke shtuar se nëse kjo arrije, suksesit do të jeti garantuar. Kosova ka potencial të madhë të kthesh ëndrë në realitet nuk është kur e letë, përgjëjësia e pare klasës politike është të jetë endershme, të jetë e besueshme dhe t'i bindë njerëzit që të besojnë njëri tjetrin. Gjithë shka duhet jetë lokale të huajt nuk mund të ndërtojnë shtete, ka theksuar edhe njëherë diplomati i njohur. Kalim në lajmin e fundit të zgjeruar ku krerët e shtetit të Kosovës gjatë kove të fundit, kanë dhëmë parlemërime se mund të kenë sulme të reja të armatosura nga Serbia. Të gjitha informatat që kemi të regojnë se Serbia po planifikon sulme të reja. Unë do të informoj të gjithë lideret evropian për informatat që institucionet tona të sigurisë së bashku me partneret i kanë mbledhur në këtë drejtim, sepse këto janë alarme të cilat të gjithë ne së bashku duhet i marrim shumë seriosisht dhe të veprojmë si preventiv në mënyrë që Serbia mos të lejohë të desabilizoj rajonin tonë, ka thënë Osmani. Dhe Kryeministri Albin Kurti ka folur për mundësine sunmeve të reja nga Serbia duke të reguar se grupi i Milan Rajdojqic po vazhdon të reorganizohet në Serbi dhe se i njëti po planifikon sunme të tjera në Kosovë. Deklaratat e liderve të Kosovës erdhën pas përlemërimit të presidentit Serb Aleksandr Vucic i si li tha në vitin 2024 do të ketë më tepër kriza dhe konflikte në Serbi dhe në Kosovë. Duke komentuar këtë deklaratë të presidentit Serb, eksperti njërë Amerikan për Balkanë Universitetin John Hopkins, Daniel Server, ka akuzuar Vucicin se ka qena i që ka ndesur të gjitha konfliktet e fundit në dy vendeve. Presidenti Vucic e di pas ja i ka shkaktuar konfliktin në e fundit nësa i thotë se do të ketë më shumë konflikte, është e sigurt që do të ketë më shumë, ka deklaruar Daniel Server besojnë njëri tjetëri në gjithë shkaduitit lokale të uajtë nuk mund të ndërtojnë shtete, ka theksuar edhe njëherë diplomati i njëhur. Mi shtu dashur, këto ishin disa nga lajmet e zgjëruara analiza për fillimin e janarit në, në situatën politike që ndodhe të Kosova, por edhe Serbia në fakt është të folur mëte për tashmë për tensionet të reja në Balkan, sësa për një dialog edhe pse një hap është bërë para këti janari ku janë njohur targat e Kosovës, pra e autom nga ana e Serbis. Me gjitha të, të shpresojmë që nuk do, nuk do të ketë tensione dhe konflikte në Balkan. Unilë të kemi në radhës nesër, dhe rater, miru të kofshim.